sä sokea mulle? Elomo! Isto gosta. O ti mas dosh, zoti haj. Shë. O ti mas e pushkryt jara vit. Pas, si vjet për natë, mis natë, mare lën grune smur, ma të kraft pika kreste. Ik marë muhit sysh se marë uva. Qo a shpirtit marë, pa ku a shpirti këtu marë? Mërzita, si e galove, mja. Si marë vjen mas mis natë, për natë, shpi marë lën grune, pa... Po, Terezi. Si, qa kam, marë? Qa ke kështu? Pa, jam e ligë, marë. Jam e ligë, marë. Po, traft, pika, traft. Ja, pa, si ti që i fluturën me përëshmëf. E, ko, të shane, ma, qa kam kështu? Po, pësa, se kështu i fluturën, ta mani dhesh. Se më kanohë mu në sonde, si kanohë kuj. U, ty të nohë gjithmoni ishtu. Qa? Gjithmoni ishtu. E, dhe, se dinti, nuk e dinti, se një gratit i një kohë, o, ti këtu probleme, moj, ma, mledhje. Qarë problemit këti, marë? A ti që ka nosët? Pa ishtu thu për natë. A ti që ka nosët? Që ka nohë, ma, që ka nohë. O, ti nuk e dindi si e kërkom, maj. Ti ke hu kërët, maj. Për një, maj, mla, Arminia. E dhe me femë në shkën ti? Për një, mla, Arminia. Kush është Arminia se është kuj katësh unë? Qa me shkuj katësh? E shkuj katësh. E dhe hupa një milion lek. Shkën me ferm nejnë për dhe një milion lekte i Armines. Ku që dhe bërë? E në shpiz bjen buk me hangën. Këtë veshma, që mërë e mërë, të kja ka mërë, mua ka dollë, mua letë. Ku që është Arminia? Që është Arminia, nuk ka femën mëjë. A skuadrë e futbolin, Gjermane, Arminia Bielefeldit. U të draft pika, të draft. Pa da me fitu një milion lekë, një milion lekë. Ta në i gjeta, ta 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 Nigia, lenet e shatë muhabet, a din ti se qa është sëtë? Eshtu une pra, a njëshin neshtet e futbolit. Qa është? Eshtu une. E mësoj e në sëtë? Me tri, me tre, tri, tru. Me tre. Tua. E qa është për nejtë dë sëtë? Dhe nejtë dë është, eshtu une. U kuku për mu, soj habitu, lështë pa si harran, ma i mraf pika, si harran. Pati, a kena 10 vjetori në martes, ma i dvarë shëtë ki. Kusë ka arru, moj, unë i kam arru. Pa i ka arru, ma se me kërë. Ja, ma i mirë, ja. Uuuu, të shpa jashaf gjaketen, ishtu ke o shpi? Ma la, idioti. U kuku për mu. O, soj. U ku për mu, si më ka korit. Të shmis nata dhe ka lëblejko i dërnjës. Se pa del brep. Se s'm'ka pa kërkusht, vetëm të qenj një hynë. A, që kanë lehet, a qenj ku ka marrë dhe manjë. Ku përmu, kusht kanë shky? Si mëj, e këtë të ti se kanë arrun 10 vjetorin e martes, që kena në bashkë të zhëllë, e jetë martes. Si të harrojmë këtë ditë lumëtën që ka arrë sotë? Nja, të e pra thashtë. E këtë se pa humë menja, mu, pa ti që kanë bashkë sëtën mu. Që ki bëmë? 10 vjetorin e martes, që kena bashkë. A, një vërat që të kam blejt një vërat një e kash. Shua një e qme? Kam blejt një bilet me shku për pushime në Havaj, në Haiti, atje, afër Kups, atje, 10.000 km lërgë, keme shku me nëjnë, nesë për ditë, më knoqë, me nëjnë... Në Havaj, në Haiti, me... Pa, po di unë me shku? A, që në rëmlari vepsi, hum, si të bodhit, ma ki blejt biletet. Ta kam blejt biletet. Për 10 vjetorin e martes. Edhe shka. Ta kam blej vetër, me shku vetër. Jame, bodhi ke qashtë pa, e du fërte. Gjeluj se ka për me marrë gazeta, me bledzu gazeta. Fetës! Masë ka hapë televizorin kërku me marrë. Laj me eksigjon është. Masë e fërte. A merë atja? Për 10 vjetër. A ty më rri. Me... Morshat keqë. Kove da banna, kove da banna, pëse këna rrje që jetë kretë. Morshat keqë. Për 10 vjetër të matë. Në i zezak të mbo freske. Me të bo freske, në i zezak. Morshat keqen. Jeme pa, jeme pa është i mirë. Bëllë i keqa është pa prep i mirë. Zemërej, për 10 vjetorin për shkaj atje, këtë ati? Pa, në Havaj. Në Havaj. Pa, për 20 vjetorin që për më bënd të ashtimu.
Kritan ma galdo. Ari se djetera? He. Ta pa vjet marr prej Havajt. E me bënesh? Oh, kuku. E me bënesh? Mas me. Oh, pa ti të bandë ligë, ma. Jo, mos. Oh, my love, nuk e di sa sahati. Po, kruë mërdhitun kret. Sahatin e murit. Qfar sahat murit, mërë? A i ka i jam që s'ko bateri, mërë, mërë. E, kuku për mu. Nuk mërë. Pa mirë, mërë, se hu? Se sahatin e dorës? Ku e kam, mërë? A ja qova mes për shqesht, se s'kishim qa bejnë qu për dit linje. O më kapenet. Po kam sahatin unë. Cilë sahat mërë, ti a ke që unë ipi të zhivjet? Nuk ka sahat shmi e jënë. Asi sahat, s'ko. Na pasë në maru kretë, mëjnë. Maru me të tana. Oh, kam e pi hapet. Një mas me snate. Ajde, mërë vetë, këtë. Kam e marrë vetë se maru. I tu, ta marrë vesht vetë, sa është ona. Shpirë, djemi. Kush mërë? Mas gëzove dolli është për qkyjnë qenjë për sësë bërë. Sam i marrë me dolli është. Mas mërë se qëfarë. I shine alone and doping you and save inside. I love in city and Greek and Turks and parting time. I dove in spite and now love you. Eh? Masman! Ja nuk i ka pëlqy. Ja, e të në marë, do një fije me marë. Ha de moi, pe e ya moi. Ha de lule, mai che bai. Ha de Pik, hapit, një mas të stadit, e të shëtë, një mas të stadit.